Është një ndeshje që pritet me interes, duke ditë historinë edhe rëndësinë e përballjeve që ka ndër vite. Vjen një moment që realisht jena në vend parë, një sfidë që na shërben, një fitore që na shërben për vazhdimsinë, kështu që interesi i kësaj ndeshje shpresoj na shërben në afrimin e tifozëve në stadium dhe shpresoj që bëhet një ndeshje e bukur dhe sigurisht me fitoret tonë. Po të them drejtën, ne jena profesionistë, normalisht që kam kaluar periudhat e Tiranës, periudha shumë të mirë, mendoj që më ka shërbyer edhe për lëvizjen time jashtë Shqipërisë në atë kohë, kështu që sigurisht që respekt maksimal për Tiranën, për kohën që kam kaluar aty, ama sot veshi fanelën e Vllaznisë dhe si kapiteni i saj, si më thon, për mua është e rëndësishme që të bëjmë më të mirën dhe sigurisht që motivoj apo çti skuadrën deri një fitore të radhë që do na shërbente shumë. Ndoshta është herë, më thonë, është një skuadër për të mund, për ne është e rëndësishme të vazhdojmë me këtë ecuri. Normalisht që nuk jena rastësisht në vend parë, kjo është më e rëndësishme, mund të them. Kena bërë mirë gjithë këto ndeshje dhe mund të them që jena me plot merit në vendin e parë, por që është shumë herë dhe duhet të vazhdojmë. Duhet të vazhdojmë me këtë ritëm, pasi kampionati është i gjatë dhe për ne çdo pikë ka vlerë. Them drejtën, normalisht masat do merren, nuk është se e kena mendin shumë te ajo pjesë, por që sigurisht sa më pak tensione, aq më shumë spektakël si në tribunë edhe në fushë do i shërbehet të gjithëve kjo ndeshje. Po siç thash, gjithmonë është një ndeshje, është një rivalitet në vite, është një derbi i kampionatit shqiptar, ndoshta unë që fëmijë më mend si tifoz e kena përjetuar gjithmonë me shumë entuziazëm fitoren e Tiranës. Kështu që kam arritë ndoshta ta përjetoj edhe si lojtar në fushën e lojës, por më rëndësishme për ne në këtë moment janë piket, kështu që një fitore në Tiranës vlen 3 pikë për ne, kjo është më rëndësishme. Them drejtën, kena realisht një ekip mirë, duke pa edhe lojtarët në përbamje, duke pa edhe konkurrencën që është rritë në skuadër, por sa ekip i mirë jena dhe deri ku do shkojmë do tregojnë rezultate. Kështu që s'mund të them që kishim një ekip keq vjet, pasi arritëm shkojmë finale, po kur nuk fiton trofeun, domethënë çdo gjë bie poshtë. Në sezoni sapo ka nisë për ne, kena luajtur vetëm 7 javë, kështu që kena shumë kohë me tregu se sa ekip i mirë dhe çfarë do jena gjendje të bëjmë. Po të them drejtën, ndoshta një nisje pak e sikletshme në pjesën e psimit golave, na ka bërë gjithëve të reflektojmë, pasi ne dimë që si sulmi dhe mbrojtja organizohet si skuadër. Kështu që siç ka ndihmu pjesa tjetër të sulmi dhe kena arritë shënojmë, duhet jena edhe ne që ndihmojmë mbrojtjen që të mos psojmë.